Festa e mavën ndezi gjithë Shqipërinë. Sfid, emocione, gëzim, një gare pa fund, një fest e jashtëzakonshme. Finalja e sezonit e ekipeve sportive në shkolla. Së bashku në festën e fëmijëve në 1 qershor, direkt nga zemra e qytetit europian të sportit, Vlora. Ceremonia përmbyllëse e ekipeve sportive në shkolla.